Marrëveshja e qeverisë me Fondin Monetar Ndërkombëtar kanë gjallur reagime të forta në radhët e opozitës, e cila akuzon për fshehtësi. Por çfarë realisht parashikon marrëveshja? Çfarë kushtesh duhet të plotësojë Shqipëria në këmbim të 330 milionë eurove? A do të rritet mosha e daljes në pension? Sa do të rriten pensionet? Çfarë do të ndodhë me çmimin e energjisë dhe taksat? Ku po shkon ekonomia? Dhe çfarë duhet të presim nga e ardhmja shqiptarët? Përgjigjet në emisionin të Besh Ekonomi, Ministri I Zhvillimit Ekonomik, Tregtis dhe Sipërmarjes, Arben Ahmetaj, për ballë gazetares Aurora Sulqe. Na ndiqni të mërkurën, ora 21 në News 24.